Po flasim çka ke mbuluar. Disa kanë sugjeruar që do ja adresohen pyetjeve që janë zakonshme ndaj muslimanëve në argumentet e tyre kundër besueshmërisë së Biblës. Disa nga ju nuk më njohin mua mjaftueshëm që të dinë shpërvojën time, por unë kam kaluar 15 vjet si misionar në një vend në Bangladesh që është 87% muslimanë. Kam jetuar 15 vjet ndërmjet muslimanëve, duke folur me ata, duke u dëshmuar atyre, duke dhënë ungjillin atyre. Dhe kam mësuar shumë rreth gjërave që ata besojnë, se si ata i parafron Biblës, për dhe kam dëgjuar shumë argumente të tyre. Përsëri e përsëri. Më kujtohet një djalosh i ri i cili ishte një mësues në një medrese lokale, një distancë e shkurtër të ku jetoja dhe takova për herë të parë atë ndërsa po ecja përgjatë asaj medreses dhe po dëgjoja fëmijët që po recitonin mësimet e tyre në arabisht dhe fillon të flasin dhe i thashë se mund vinë ndonjëherë të bëj fotografi, ai tha që mund të vish në një kohë na çoj atje pra që të merreshim fotografi dhe kaluam u njohëm atë pra krijuam njohje. Ai erdhi në zyrën time ndërsa më punoja në përkthimin e Biblës dhe bëri pyetje. Një ditë ai ishte në zyrën time dhe ai tha, ndërsa ai tha, "O nuk besoj që Bibla, thaj, është fjala e Perëndisë. Sepse ka shumë ndryshime ndërmjet gjithë variantave të ndryshme në anglisht. Nuk mund të jetë fjala e Perëndisë, sepse ne kemi vetëm një Kur'an në arabisht dhe ju keni shumë Bibla në anglisht." Unë bëra ti një pyetje. A mendonte që Bibla u shkruhet në anglisht, në original, në gjuhën original? A i tha, sigurisht, kjo nuk është e vërtet, kjo është një keq kuptim. Unë i thash, ka përkthime të Kuranit, unë kam 4 përkthime të ndryshme të Kuranit në gjuhën bengali, në gjuhën time. Unë e di që ti keni përkthime të ndryshme të Kuranit dhe ta ndryshojmë, sepse një studios musliman thot, ky përkthim është i mirë, një tjetër thot, ky është më i mirë. Unë them arsye që kam 4 është sepse janë njerëz muslimanë të ndryshëm që rekomandojnë përkthime të ndryshme. Ja, to bëjnë përkthime. Keni pra ndryshimet, keni përkthime të ndryshme. Thotë ne kemi vetëm një Kur'an arabisht. Ne kemi një Bibël që fillon në Bibël të përfundon në greqisht, fillon. No. Jo. A thë, po. A thë, hebraishtja nuk është gjuhë që flitet në Izrael? Po, ajo është, ajo gjuhë. Po. Përse është në hebraisht? Kur lexon rreth Biblës, çfarë ditë rreth Biblës? Unë di që Toreon e Mojsiut, por kush ishte ai? Ai ishte një izraelit? Po. Çfarë mendon, çfarë ishte gjuhë ti? Hebraisht? Ai ndaloi? Dhe ai tha, kur nuk kisha menduar për këtë? Kur nuk kisha menduar për këtë gjë? Kështu që unë kisha një Bibël arabisht në tavolinë time, ja dhash atij ti lexo arabisht më mirë se mua, unë nuk mund ta lexoj. Pse nuk e lexo këtë arabisht në zanafillin 1 dhe unë do të lexoj hebraisht nga Bibla ime, nga Bibla dhe fillon të lexojm. Unë fillova si pare dhe unë lexova disa vargje dhe unë ndalova. Ai filloi të lexonte në arabisht. Dhe herën e dytë që ne po lexon, ai ndaloi dhe tha. Ata janë të ngjashmët. Ata tingëllojnë, ata të thonë të njëjtat gjëra. Ishte habitur, po, thotë, sepse arabishtja është një gjuhë motër për hebreisht. Dhe prandaj ka disa fjalorë të ngjashëm, disa rrënja të përbashkëta dhe gramatika përbashkëta. Dhe ai u mrekullua. Kjo është Bibla që ti pranon. Po, më thash, jo arabishtja si është përkthim, por hebreishtja është original. Nga ditë ne kishim një bisedë, nuk e di nëse ai erdhi te Krishti, ai kishte një vëlla që unë dyshoj që erdhi te Krishti përmes kohës që ne marrëdhënies tonë dhe duke i dëshmuar. Po kontakte të tilla që unë u bëra më shumë i ndëgjeshëm, çfarë ndryshime, cilat janë ndryshimet dhe se si ne dhe muslimanët i shikojmë Biblën tonë. Ndërsa filloi këtë dhe flas për këto gjëra, pra së pari muslimanët e shikojnë islamin si zbulesën përfundimtare që Perëndia ka dhënë.
Ato erdhi rreth 600 vjet mbas Jezu Krishtit, dhe kështu ata shikojnë si zbulesa përfundimtare, si e fundit, dhe besojnë që është më e mira, më e përsosura. Ata mësojnë rreth Torah, thonë që janë Taurati, në gjuhën bangladesh ata i shqiptojnë ndryshe, varet nga vendi musliman që mund të jesh, mund të jetë shqiptime të ndryshme, mund se si shqiptohet. Taurati, Mojsiut, Xhiburi, Davidit, Injili i Jezusit, dhe ata besojnë që Kurani i shkon për te i këtyra, i te kalon, është zbulesa përfundimtare, është libri i fundit nga Perëndia, dhe është ai që libri që duhet besohet, sipas tyre, sepse nuk më besosh të tjerët. Dhe kjo është përqasja tyre. Besimi popullar ndërmjet muslimanëve është që testamenti i vjetër dhe i ri është ndryshuar, është pra prishur, ata besojnë që çfarë Perëndia dha, ata besojnë që Perëndia dha testamentin e vjetër, ata besojnë që Perëndia dha testamentin e ri, ata besojnë që Perëndia dërgoi profet dhe profetët përfshinin profetët e testamentit vjetër, duke filluar me Adamin dhe përgjithë, ata besonin që Jezusi ishte një profet. Dhe sigurisht ata besojnë që profeti i tyre është më i madh i gjithë profetëve. Dhe kështu që ndërsa ju shikoni në këtë, ka disa ngjashmëri dhe ka gjëra që ata mendojnë, por ndërsa ju po shikoni tek këto, mbani në mendje që ata besojnë që Bibla që ne kemi sot është ka ndryshime, pra është korruptuar, ka ndryshuar. Është ndryshuar, pra është ndryshuar Bibla. Ndërsa ju shikoni këtë, ne duam që të kuptojmë se si erdhi kjo. Së pari, kur shikojmë në Kur'an, kapitulli 5 në Kur'an, si që referohme, në vargun e 72, ata përdorin një ndarje që mund gjesh për në Kur'an, si në Biblët, gjenjë sëpse testamenti i vjetër dhe i ri i kohës profetit tyre në shekullin e 7, në bas Krishtit, kishte autoritet. Pra, dhe ishin, nuk ishin akoma korruptuar pra në pikpamjet e tyre, sepse Kurani thot thuaj këtë njerëz të librit, ju nuk qëndroni në asgjë përsa kohë që nuk zbatoni ose përmbushni Tauratin dhe Ingjilin dhe gjithçka tjetër që ju ka dhënë Zoti juaj. Kjo nuk është se ta trajtosh Biblën si një Bibël që është ndryshuar, një libër që është ndryshuar akoma. Nëse është saktë që Bibla është korruptuar, sikur se thonë muslimanët, që miq musliman thonë, atëherë ti duhet të tregosh se Bibla e ditës së sotme është po thot diçka ndryshme se Bibla e kohë e shekullit të 6 në 7, shekullit 7. Kjo është pika. A kemi të njëjtën Bibël? Nuk është e mrekullueshme që ju e keni këtë në Tiranë, keni pra këtë botim të Testamentit të Ri që vjen nga shekulli 6, në vitin 500, është përpara lindjes së profetit të tyre. Ne mund të shikojmë dhe të krahasojmë, pra të kontrollojmë. Ju mund të krahasoni këtë greqishën e Testamentit të Ri me greqishën që kemi sot dhe gjejmë, nëse është e njëjtë, unë ju garantoj që kur e studioni, ju do të gjeni që është e njëjta. Nuk është ndryshuar. Mëson të njëjtat vërteta. Mëson të njëjtën mënyrë. Dhe ka të njëjtën libra. Dhe përfshin të gjithë gjërat, pra, të njëjtat gjëra. Nuk ka ndryshim, korruptim. Paraqet Jezusin një lloj sikurse Bibla sot më paraqet si biri i Perëndisë. Si i vetmi ku në cilin ka shpëtim. Unë gjilje shumë i qartë. Nuk është ndryshuar. Në asë një gjithë vogë, lëshkojnë të kënë gjithë në këta dhe gjeni që thotë një të një rreth mrekullive për Jezu Krishtin që bëri, apo që ndodhen dhe gjeni që gjithë të gjërat të njëtat mrekulli përshkruen që përshkruen të kënë gjithë kjo botimin Tiranë pra i testamentit të ri në, që ndodhet në muzeon komtar ka gjithë gjërat që ju keni në Biblët tuaja tani. Asgjë nuk mungon, është gjithë aty. Si ka ndryshuar atëherë? Si mund thuhet që është korruptuar? Nëse Bibla përpara profetëve të tyre, para se profetët lindë është e njëjta, sikurse edhe Bibla shekuj mbas vendosjes së Islamit. Është e njëjta Bibël përpara Islamit dhe mbas Islamit. Nuk ka ndryshim, nuk ka korruptim.
Dhe kjo është diçka që kur po flisim me miqtë tuaj muslimanë, duhet të flisim ata para se gjithash gjeni çfarë cili është keq kuptimi tyre i Biblës, çfarë nuk kuptojnë. Dhe ndihmoni ata që të kuptojnë këto. Dhe mos keni frikë që të hynë në diskutim për një minutë. Kur mendoni ju se u ndryshua Biblia? E si mendoni që u ndryshua? Në cilat mënyrë u ndryshua? Si? Shumica tyre nuk mund ta thonë. Sepse gjitha që ata po bëjnë po kalojnë çfarë u shton atyre, dhe u shton atyre në termat përgjithshme, jo në gjëra specifike. Disa mund thonë, le të shkojmë dhe të flasim me mësuesin tim. Do të shkojmë në xhami, do të kthehem, do të jap disa përgjigje, do të flas me tim. Dhe kur kthehen ato nuk kanë ndonjë përgjigje. Sepse mësuesi nuk ka ndonjë gjë specifike për treguar, se nuk e di, se ndoshta thjesht ai po përsëri çfarë aty u shton, që është korruptuar. Nabil Koreshi ishte një muslim që u erdhi tek Jezusi, besoi tek Jezusi, erdhi tek Jezusi sepse një mik në koleg ishi krishter, filloi të dëshmojë dhe filloi ta sfidoje të rreth kuptimit të tij të fjalës perëndisë, të Biblës dhe Kuranit. Dhe ai po bënte studimet, shkoi në shtëpi, po fliste me babain e tij, po psonte gjithë gjërat rreth Islamit, ai shkoi të fliste me mësuesit në xhami, dhe ai gjeti që ata nuk e kishin përgjigjet për pyetjet, dhe kështu që ai vendosi që ta bënte vetë pra këtë gjë. Ai shkoi dhe studionte hadithet dhe arriti në gjithë ato volumet, shumë volume që janë shkruar nga Islami për Islam, duke përpiqur të gjejë përgjigje për pyetjet e tij. Dhe kur ai eci përmes tyre, ai nuk kishte asgjë për të shkatërruar Biblën, nuk kishte asnjë provë që Bibla ishte korruptuar. Dhe kjo filloi shtegun e tij drejt Krishtit. Kjo mund të ndodhi me miqtë tuaj në të njëjtën mënyrë. Kur ata fillojnë studiojnë këto gjërat, mendojnë për veten e tyre, inkurajojnë atyre që studiojnë, inkurajojnë që të bëjnë pyetje. Është mrekullueshme sepse ata shkojnë në një proces që ne folëm, që William Michael Ramsey apo Lew Wallace, autori Ben Hurit, që shkuan duke kërkuar, duke shqyrtuar dhe ishin të sigurt pra që çfarë u thonë ishte sakt, dhe ato sfiduan që të gjejnë provat dhe kërkuan për këtë, nuk gjetën asnjë provë përveç se të vërtetën dhe besueshmërinë e Biblës. Tani le të vazhdojmë pak më tutje. Le të flasim rreth kësaj. Nuk ka kuptim pra. Në Kur'an. Që ti thot muslimanëve që ti bindën librit të Testamentit të Ri dhe të Vjetër, nëse ata nuk i kishin ato të disponueshme në atë kohë. Në shekullin e 6 apo shekullin e 7 pas Krishtit. Do ishte pak kuptim që ti urdhërosh të njerëz. Do të ishte pa kuptim që ti urdhosh këto njerëz që të bindesh këtyre librave nëse ata nuk do të kishin, ose do të ishin të korruptuar. Pse profetët do i thoshin njerëzve që të bindeshin testamentit të ri, të bindeshin Injilit ose ligjit Mojsiut, dhe në tashmë ishin të prishur, ishin të korruptuar? Nuk ka kuptim për ta bërë një gjë të tillë. Edhe muslimanët sot e kuptojnë që arsyeja sepse ata nuk duan të binden këtyre shkrimeve është se ata kuptojnë që ata janë të korruptuar. Nëse ata dinin që nuk ishin të korruptuar, nuk do kishin probleme këta. Vetëm bëj pyetjen. Thoj atyre, shkoni tek kapitulli 5 ose ajeti 5, ky vargu 72. Thoj atyre, lexojeni këtë. Dhe thoj atyre, çfarë po ju thotë ju për Biblën tuaj, për Biblën tonë? A ka qenë korruptuar në atë kohë? Nëse ishte korruptuar, pse njerëzit e Biblës janë nxitur që ta pranojnë? Dhe pse njerëzit në Islam janë ju kërkohet që të binden kësaj? Nuk mund të jetë korruptuar. Nuk mund të ishte ndryshuar. Në atë kohë, pyetja kryesore që mund të keni me mikun tuaj musliman është, a shikojmë provat ndryshimit në bas
mbas themelimit islamit dhe gjitha që do të bëjmë është të prezantojmë provat, kemi do shkrimet e Biblëve, Biblës në hebraisht, kemi do shkrimet e testamentit të ri, që për para kohës së fillimit të islamit, dhe kemi ato, dhe Biblët tona që kemi, dhe përkthimet dhe gjithashtu, mbas kohës lindjes së islamit, dhe mund t'i krahasojmë pra, Biblët, dhe të shikojmë kush është ftojnë miqtuaj të shkojnë tek muzeumi kombëtar, të shikojnë ato testamentin e ri, këta sfidojnë ato që të gjejnë, të zbulojnë nëse ky testament greqisht thot një gjë tjetër që Bibla jote thot. Ai mund thotë që nuk e kupton, nuk kupton greqisht, ose gjej dikë që kupton greqisht dhe lejeni që të shtecim me ju dhe të filloj të mësoj dhe të shikoj. Krahasoni për veten tuaj. Dhe lejnë të ta dinë që ju njohni disa njerëz që dinë pak greqisht që mund të ndihmojnë në këtë drejtim. Nërsa ju filloni të punoni, mund tjetë mrekullueshme se si Perëndia mund ta përdorë këtë. Sfidojnë ato pra, sfidojnë, kërkojnë, nëse ju besoni këto, atëherë provojeni, shkoni për provat, shikoni për... Këtu është një testament i greqishtës së re në Tiranë që është shkruar për para fillimit të islamit. Dhe ja ku është testamenti i ri në greqisht dhe Bibla Shqip, merrni këto dy e krahasoni dhe më thoni, a janë ndryshuar në një vend? Dhe ata do të gjenë që nuk janë ndryshuar, nuk janë korruptuar. Kjo do të flasim me zë shumë të lartë. Sfidojnë në këtë drejtim. Unë sfidoj miqtë e mi në Bangladesh që ti bënë gjëra të tilla. Dhe arrita me njëri nga aty që thonte, dhe më tha, unë duhet të mësoj greqisht, i mësova pa greqisht, i tregova testamentin e ri në greqisht, folëm një ditë me atë dhe një ditë erë dhe ai tha, unë nuk do të studioj më shumë, thotë. E thash pse? Unë kopjova. E pash tek përkthimi në anglisht në, dhe përkthimin në bengalin Biblës dhe thash që pash çfarë libër është ti rekomandove, një manuskript greqisht dhe tham përkthimin anglisht, u ula i krahasova të treja dhe të tre than të njëjtën gjë. Nuk mund ta provoj që është e korruptuar. Po e dorë, u largu. Ai nuk do të rrinte të dëgjonte, për nuk do të ndalonte për dëgjuar ngjillin, nuk të doja që dëgjoni. Po ai tha nuk mund të besoj, po largua prapë. Ndonjëherë ti do ta mbash. Do të jesh i durueshëm. Leje këto të vërteta të vendosen, leje të mendojnë për këtë, sfidoni ata për të studiuar këtë gjë. Nëse po shikoni këtë testamenti i vjetër sot, fillojmë këtë. Testamenti i vjetër sot është shi identik me Biblën hebraike, me Septuagintën greke. Kur u përkthye Septuaginta greke nga Judejt në Egjipt rreth në shekullin e 3 para Krishtit. Kur Islami filloi, kur filloi Islami? Në shekullin e 6 ose 7 pas Krishtit. Prandaj ka rreth 1000 vjet hapësirë këtu. Dhe mi atyre dy e gjëra. Dhe Septuaginta greke, kur e krahason me Biblën e sotme, okay, do gjesh disa pasazhe që për cilët kemi folur, kur përkthimi është i keq, ose përkthimi është ndryshuar, ne i pam këtë, por mbi të gjitha shumica bie dakord me Biblën që kemi sot. Dhe disa korrupsione, disa ndryshime të vogla që janë aty, nuk janë të, që kanë të rëndësishme për këtë ndryshim, nuk tregojnë çfarë hebreishtja thotë, kur e krahasojmë me hebreishtën në gjem që hebraishtja, çfarë ne kemi sot, sepse çfarë Septuaginta kishte. Dhe ti u shkoni tek rrota e detit të vdekur, ato vende që shkoni për të parë hebraishtin në të mënyrë. Krahasoni rrotullat e detit të vdekur dhe ndërsa shikojmë ditën tjetër pam disa rrotulla që tashmë ishin jo të sakta sepse ato që i kopjuan nuk i kopjuan më në sakt dhe i dhanë një varrosje të ndërim, por kur shikon ndryshimin, numrin e fjalëve që mungojnë, fjalët që pam për librin e Isaias e pam, shumë ndryshime të vogla. Bibla hebraike që nga shekulli në vitin 700 mbas Krishtit deri në ditën e sotme është them në thelb e njëjta Bibël që është në rrotulla e detit të vdekur pra 200 vite para Krishtit pra. Pra 900 vjet përpara linjës së Islamit. Bibla përpara është e njëjta si dhe Bibla sot. Shikojmë tek peshita siriake dhe krahasojmë ato. Ne shikojmë të njëjtën gjë. Heksapla e Origjenit ose Vulgata Latine e Jeronimit dhe Kurani vjen në shekullin e 6 ose 7 dhe masoritët bën punën e tyre në atë kohë, filluan atë kohë për të bënë punën e tyre. Masoritët.
Në kështu çfarë ndodhi këtu është që nëse ti gjen një musliman inteligjent që ka studiuar, ka dëgjuar mirë në shkollë ose ka shkuar në shkolla më të larta për të mësuar teologji në komunitetin musliman, ai e di rreth masoretëve dhe punën e tyre si skript të Biblës hebraike. Dhe ata do të insistojnë që masoretët e ndryshuan Biblën hebraike për të thënë diçka ndryshe. E gjitha që do të bëni është që të shkoni ke rrotullat e detit të vdekur dhe ti mërëni dhe ti të regoni qëfar dim për rrath ndryshimeve të rrotullat e detit të vdekur. Nëmër një, masoritet vendosën zanoret në tekst. Në rrotullat e detit të vdekur janë vetëm bashkëtinglora, po ka diçka tjetër të mani mënë që thamë ndryshimet në gërmëzim, në disa nga fjalet që duhet të ishin nga trim mbi një fjalë, për sepse bashkëngëlloria mund të lexojë në shumë mënyra, në mënyra të ndryshme. Dhe skribët që shkruan rrotullat e detit të vdekur do t'i gërmëzonin fjalët me një bashkëngëllore që mund ta duplikonin si një zanore dhe ta bënin dallimin të qartë. Edhe pse nuk kishin sistemin e plotë të zanorëve, ku ishte domosdoshme për të bërë diçka të qartë. Këtu jap një shembull të thjeshtë. Në hebraisht klasike, fjala në gjuhën femërore ju është at. Ju. Por mashkullore njëjës është ata. Cilë është ndryshimi? A-ja përfundim me A. Po A, mbaresa A përfaqësohet me gërmën hebraike, gërmëzohet ndryshe me ata gërmën hebraike në shumë tekste, por në Kumran ata siguroshin që ishte aty që ti mund të shikosh pra ndryshimin ndërmjet një femërore ti dhe femërore ti, mashkullore ti. Pra ti e ti femërore apo ti mashkullore. Në këtë mënyrë ata mund thonë mund kuptonin dallimin. Në të njëjtën mënyrë me mbaresën e foljeve. Nëse ti ke atë t në fund pa an, është mbaresë femërore. Nëse ke mbaresë me a, është një mbaresë mashkullore. Me kështu, me gjithë gërmat që ata përfaqësonin këtë tingull që është e barabart me hën në anglisht, kjo gërmë është vendosur aty në rrotullat e detit vdekur për ta siguruar që lexuesit e kuptojnë që është mashkullore, ta kuptojnë dhe nuk është femërore. Nuk ka problem që ishin 1000 vjet larg njëri tjetrit në punë. Demonstrimi është që kur vjen tek ndryshimet ndërmjet këtyre dy gjërave janë treguar nga skribët që ku leximi është i qartë, pra kur leximi duhet të jetë i qartë. Dhe kur shikoni në këtë mënyrë, atëherë shikoni që nuk është ndryshuar. Edhe kur zanoret janë shtuar, nuk është ndryshuar tekst, është sqaruar, është më lehtë për ta mbajtur mend, për ta lexuar, për ata që nuk kuptonë më tutje hebraishtën klasike, është më lehtë me mua për mua për të studiuar hebraike, për të mësuar, për studiuar me gërmat, me zanorat në hebraishtën moderne, ata mësojnë, ata lexojnë gazetën që nuk ka zanorat, vetëm bashkëngëllore pra, në kohën moderne, por në raste ku ka ndonjë ndryshim, se si një gjë është aty dhe ai që shkruan artikullin do të siguroj që lexuesit e kuptojnë, ai do të shtojë zanorat për një fjalë. Kështu për të sqaruar pikën që do të thotë. Dhe kjo është e njëjta gjë me masoretët që po bënin këtë gjë. Dhe ndërsa unë kam thënë, ju desh atyre 900 vjet që gjithë komuniteti hebraik të pranonin faktin që ata me besnikëri kishin riprodhuar testamentin e vjetër saksisht ashtu siç e kishin marrë. Kjo, gjithë kundërshtimet janë hedhur pra, gjithë provat janë siguruar dhe ata mund të ecin me tekstin e masoretëve për të Biblës hebraike. Pra, ndërsa shikojmë tutje rreth kësaj, sigurojmë që jemi në vendin e duhur, kur shkojmë tek Testamenti i Ri. U shkëm të testamente i ne kemi papiruset, është shekullë në 2 dhe 3, kemi etrit e kishës hershme, kemi peshitën siriake, kemi vulgatën latinet të Jeromit, Have I gone astray yet? No, you're fine.
Still going right? Okay, good. There's, seems like something missing. Well, that's why. Okay, I just have to press the button and it all appears. Ka, papirusët e etrit, peshqita, vulgatën e një dhe, no? It's my ignorance. That's the problem. Problemi është, nuk është teksti, po është mos njohuria ime. Është gjithë aty. Ata që pritet ishte. Po shikoni gjithë të listën së bashku, duke folur për testamentin e ri. Nëse vini re aty, vëndë që Kurani, dëshmia pra, keni dëshmi për para Kurani dhe për para vendosës e Islamit. Dhe keni manuskriptet më vonshme greke, por ata bjen dakord. Ata që vinë mbas kohës së linjës së Islamit dhe të Kuranit, bien dakord me atë provë që ishte para kësaj. Dhe shikoni, thotë, shikoni provën e madhe që kemi, shumën e madhe provën që mund të shikojmë. Nuk është që ne kemi një ose dy copa prova, ne kemi me mira dokumente për të parë. Për të treguar provën që Bibla është e njëjta për para Islamit dhe pas Islamit. Nuk ka ndryshim, nuk ka korruptim. Very important to see. Shumë rëndësishme për ta parë këtë. Muslimanët thonë, pra, pretendojnë që testamenti i vjetër para thot flet për profetin e tyre. Pra. Ka pasazhe si tek Zanafila që skepteri nuk do të largohet nga Juda. Si mund thonë ju që ishte profeti tyre nga Juda? Ishte nga linja e Judës profeti tyre? Jo. Çfarë po thotë ju? Ata po ndryshojnë tekstin vet. Pa. Dhe përpiqen që ta reinterpretojnë dhe po ndryshojnë, po korruptojnë, po të mbështesë atë çfarë ata mendojnë që duhet thotë tekst. Ata nuk po e lexojnë tekstin sikur se teksti është. Dhe kur e shikojmë të tekst për shembull tekst Zanafila 49:10, nuk ka asnjë mënyrë për gjatë gjithë historisë së Izraelit apo të kishës që ndonjëherë të besosh që tu profetizohet rreth profetit Islamit. A është Jezu Krishti, Mesia, për cilën flet teksti? A është kjo pjesë e korruptuar? Ja, thot një të njërë. Oh, but do they believe that I've got that part? It's corrupted or not? No, they do not believe it's been corrupted. But they corrupt it by their interpretation. Nuk besojnë pra që kjo pasazh është i korruptuar, por e ndryshojnë me interpretimin e tyre, por Juda për ata do thotë i bukur dhe për lëvdim. Prandaj kush është për të përlëvduar? I bukur, kush është i bukur? Profeti ynë. Ata e marrin, nuk e marrin fjalë për fjalë. Është interpretimi. Nuk po ndryshojnë tekstin. Nuk po ndryshojnë tekstin. Ata po marrin tekstin siç është dhe po i japin një kuptim, një interpretim të komplet ndryshe, që asë tjetër nuk e merë. Në historinë judaike, për shekut mrapa, si këtë në historinë në kryshterë. Nuk është korupcioni, pra është në interpretimin e tyre. Ju do të gjeni këtë nëse shikoni në një nga këto, në gjitha këto pasazhet, ju do të gjeni nëse shikoni që ju duhet punoni fort për të interpretuar ndryshe, pra ju duhet ta njihni kontekstin, ju duhet të injoroni pra atë kuptimin e thjeshtë të gjuhës dhe ta bëni që të thotë diçka tjetër, pra të bëni që të thotë që referohet profetit. Dikush habite pse thoni profetin dhe nuk e thoni emrin e tij? Pse thonë për? Kjo është sepse për muslimanët, nëse ti për men e emrin e profetit të tyre specifikisht, ata gjithmonë thonë një bekim kur përdorin emrin e tij. Prandaj kur po flas për miqtë e mi musliman, on thjesht flas për profetin e tyre ose profetin. Jo, në mënyrë që mos ti ofendoj, sepse nuk dua të them një bekim për emrin e tij. Ata besojnë kështu. I referohem si profeti i tyre, profeti dhe ata din për çim për cilën po flas. Dhe ne i mbajm linjet e komunikimit të qarta, flasim me tjetrin pa i ofenduar në çfarë mënyrë. Kjo nuk do të thotë që çdo musliman ofendohet kur përdor emrin e profetit tyre. Disa prej miqtë musliman janë më shumë jo fetar, janë si të krishterë që janë thjesht me emër musliman, dhe ata nuk ofendohen, por janë disa që ofendohen. Prandaj gjithmonë përpiqem që të jem në anën që të jem respektueshëm ndaj tyre, të kem mos përdor emrin e profetit vet, por
po të flasë për profetin e musliman në këtë mënyrë, një individual musliman, një individ musliman dëgjon, ose vjen më vonë, mund ta dëgjon në website ose në radio, vazhdim të dëgjon, sepse nuk janë ofenduar në mënyrën se sonë kanë përdorë emrin e profetit. Prandaj un për thëm për të shpjeguar ju. Nuk po përpiqem që ta shmangat të thjesht, po përpiqem të jem respekt me respekt mos krijoj probleme kot. Ne kemi mjaft fushëm ndryshime pa ndryshuar pa shtuar më shumë në mënyrën se si i marrim gjërat i tretë. Ndërsa ne shikojmë në këto tekste, në këto pasazhe, gjithashtu do të shohim juve tek Testamenti i Ri, dhe ata do të tregojnë një grup tjetër pasazhe. Do të jetë interesant për sepse disa nga këto pasazhe si tek Gjili Gjonit, kapitulli 14, 16, 17, 26, 30, për referon frumës të shenjtë. Dhe profetit të tërë. Por ata e marrin sigur jo fëtë profetit të tërë. Ata thanë të cilët Jezusi dërgoj, ngushlusin, nëzitsi, ndimusi, është profetit të tërë. Thonë ata. Dhe ajdu të që juve në gjithë vërtetën. Ato argumentojnë që Kurani ka gjithë vërtetën dhe Kurani është vërteta përfundimtare. Ju duhet ta kuptoni që ju nuk duhet bini dakord me këtë, ju duhet ta kuptoni se si ata arrinë këtë përfundim, ndërsa flisni me ta, ju filloni të shpjegoni atyre nga konteksti dhe duke punuar me ta, duke treguar pjesën e Testamentit, vetë se si interpretimi i tyre nuk është interpretim i mirë. Interpretimi duhet të përsëri, ata nuk po thonë që teksti është i korruptuar, ata po e pranojnë tekstin siç është ashtu. Prandaj këto nuk janë përfshirë në pasazhet që janë të korruptuara. Ka një interpretim të ndryshëm për ta. Le të shkojmë tek disa shembuj. Dy shembuj. Nëse shikojmë këto gjëra. Së pari, para se të arrijmë aty. Ecë pak përpara këtu në shënimet. Për në slajdet më kthejnë brapa. Por pohimet që Islami bën rreth profetit tyre që vin nga tre mënyra si e përdorin tekstin. Ato e shtrembrojnë tekstin, pra. Ose ato e shkelin kontekstin, ose shkelin parimet e interpretimit sakt. Kjo është ajo me cilin ju duhet të adresoni këto çështje. Në mënyrën se si ti edhe unë do të interpretojmë Biblën në mënyrën e saktë. Se cili për nesh do të interpretojë Biblën në mënyrë të durë. Pra, estim ata, të regonit, mbani në mandë. Nësa ta e një besimtar, ka disa gjëra në Bibël që në përfundimisht kur nuk do të kuptojnë dhe sa ta të bëjmë besimtar. Kur unë shikoj, unë lexoj Biblën time para se unë të bëhesha besimtar. Në kohën e dëshpërimit dhe problemet familjes time, unë mora një Bibël që një besimtar, xhoxha një besimtar më kishte thënë fillo ta lexoj. Dhe unë nuk mund të kuptoja. Unë lexova, unë lexova. Nuk mund ta kuptojnë as seminar. Nuk mund të shikojë çfarë në botë po flet, për çfarë po flet. Pastaj mbasi u shpëtova. E mora të njëjtën Bibël dhe fillova ta lexoja përsëri. Dhe më një herë kishin gjëra që fillova të kuptoj që unë kurrë nuk i kisha kuptuar më parë. Nuk mund t'i kuptoja, por tani Fryma e Shenjtë është interpretuesi dhe po më ndihmonte mua që t'i shikoja, të lexoja dhe fillova të kuptoja. Dhe kjo vazhdoi të rritet. Nuk ka mënyrë si ta gjesh një jo besimtar si ta kuptoj Biblën sa që kupton një besimtar, pra një besimtar si kupton kur. Shumica për kësaj vjen mbasi ata vinë në besim të Fryma e Shenjtë, kur ata kanë Fryma e Shenjtë që i ndihmon pra për të kuptuar. Pra jeni të durueshëm me këta. Mos u inatosni, ose nxeheni, ose kur gjërat dalin ndryshe, si kur ata nuk e kuptojnë, si nuk e shikojnë. Po si nuk e kuptuat ju, kurse si nuk e në të njëjtë mënyrë pra. Nëse të nxeheni, të mërziteni, ju duhet të shpjegojmë me durim, me dashuri, me dhëmshuri. E di që është e vështirë për ta kuptuar tani, por kur ta kuptoni, kur ju të vini tek Jezusi dhe ta merrni atë se shpëtimtarin tuaj, këto gjëra do të bëhen më të qarta. Dhe ju do të filloni të kuptoni. Dhe të përdorni disa nga këto si Nabil Koreshi që erdhi te Krishti, ose muslimanë të tjerë miq që di që kanë ardhur te Krishti, përdorni dëshminë e tyre për të treguar ndryshimet që i bëri për ta në shpëtim dhe erdhën tek
njohje për hindisme. Po shikojmë dhe 2-3 pyetje të tjera që muslimanët më kanë bërë për gjatë viteve dhe unë, më tha, shumica për të ishin të kungjit. Një nga këto është, kam disa muslimanë që më kanë thënë që në ungjit, ju keni një shenjë të ndryshme të vendosur në kryqin e Jezusit. Të gjithë katër ungjit thonë diçka ndryshe. Pra keni një tabelë në shkrimin tuaj, mund të shikoni ndryshimin. So, si Mateu thotë, ky është Jezusi mbreti i judejve. Si Marku thotë, lën ky është Jezusi. Luka thotë, ky është mbreti i judejve. Dhe si Gjoni thotë, Jezusi Nazareja si mbreti i judejve. Pse ndryshime, pse janë të ndryshme? Dhe unë kam, muslimanët më tregojnë mua që ky është përse ne nuk i besojmë Biblës dhe pse ne besojmë që është ndryshuar. Pjesë ndryshimit janë përfshirë në tekstet e tila ku duket sikur ka një kontradicion. Dhe ata thonë, shka që rëndësishme për ju që Jezusi vdiq në kruq apo jo? Dhe ata ju thonë juve që Kurani thotë, ata thjesht mendojnë si ku vdiq në Kurani thotë që ne besojmë që ai vdiq, nëse shka që rëndësishme që kruq është shumë rëndësishme për nesit kështerë, atëherë përse nuk është regjistruar saksisht në atë shenjë, pra në atë frazë. Dhe ata e përdorën këtë për të treguar që prandaj ne kemi një gabim. Një tërgim të gabuar që fa ndodhe në kryq, në kalver. Në kjo është pjesë asaj që fara të besën që është e korruptuar. Dhe mënyra si ata shikojnë të është që ne kemi një pikpamit gabuar të profetit Jezus. Dhe ata besën që ata ka një pikpamit të drejt. Nëse ne shikojmë të si do të përgjigjim të një miku musliman. Së pari, vini re që ka diçka për bashkët për gjithë. Dhe kjo është të katër ato thonë që a ishte mbreti i judejve. Letë fillojmë. Nuk ka asë një mos përputhën, këta është mbreti i judejve. Gjoni 19 të shpjegon se mbishkrimi që shkruar në hebraisht, në greqisht dhe latinisht. Pjesë e çështjes të problemit është që të jetë në përkthimin nga ato që shkruan ungjit, jo nga autorët e ungjive, po jo të gjithë i kuptuan të tre gjuhët. Ata mund të kishin lënë jashtë pjesë të tyre dhe mund të ishin gjuhë tjetër. Ose ata mund të kishin thënë që gjithë thënia këtu në hebraisht, në latin ose greqisht ishte po them për mbledhjen e kësaj. Mund të ishte kjo. Është mundur që bishkrimi plot të këtë qenë që ky është Jezusi Nazaresi, mbreti i judejve, atë që tha Gjoni pra në fund. Nëse ne shikojmë këtë dhe e pranojmë të si një mundësi, atëherë secili prej autorëve të Ungjillit zgjodhi të lërë pa përmendur një pjesë nga kjo fjali, duke zgjedhur nga ato pjesë që i shkonin më së shumti për shtat theksit ose karakterit të Ungjillit të tyre të vetë. Prandaj Marku përdor ky është vetëm një herë tjetër për të identifikuar Jezusin. Ky është tek mali i shpërfytyrimit, tek Marku 9. Ky është vetëm vend që thotë. Marku nuk thotë ky është tek shenja në kryq. Ai e lën jashtë pjesën. Sepse Marku nuk e përdor këtë frazeologji. Ose sfondi i tij ose dialekti që ai po fliste në greqisht ose edukimi i tij ose diçka që ai nuk e përdor këtë frazë, por përdesin vetëm përveç një herë tjetër për të identifikuar Jezusin. Nuk është e pamundur që ta lënte jashtë. Kur e shikojmë Mateun dhe kur shikojmë Lukën dhe ata përdorin ky është dhe ky është Jezusi, Mateu thotë ky është mbreti i Jezusit, thotë Luka. Po ne gjejmë që të dy ata përdorin ky është duke referuar Jezusit disa herë në Injilin e tyre. Jo si Marku, pra. Është karakteristikë stilit të tyre të shkrimit në gjuhën e tyre. Dhe lloji gramatikës që ata përdorin në situata të ngjashme për të identifikuar Jezusin se kush është ai. Është interesante sepse ndërsa ne shikojmë tutje nga kjo ne gjejmë që Gjoni e përdor pra këtë ky është në lidhje me Krishtin tek në disa pasazhe. Më shpesh se çdo tjetër. Ndoshta Mateu ja kalon, por ai nuk e përdor tek Gjoni 19:19. Kjo është shumë interesante.
Tre tjerët janë të shpjegueshme tërësisht nga mënyra se si përdoret kjo. Ky është, por Gjoni nuk është. Pse e le Gjoni këtë shprehje? Ne nuk e dim pse e le Gjoni jashtë këtë shprehje, nuk e dim. Mund të ishte se kur Mateu po shkruante dhe Luka po shkruante, ata po interpretojnë. Dhe gjithë shenjat ose mbishkrimi thotë që Jezusi mbreti Judeve. Dhe në shkrimet e tyre, Mateu pa thot, kjo do thot që ky është Jezusi, mbreti Judeve. Kjo është bishkrimi pra. Dhe Luka bëhet njëtë një. Dhe Marku e ndjeu që nuk ishte nevojshme për ta treguar këtë dhe as Gjoni. Pra, kjo është pjesë e shpjegimit. Kjo ishte shkruar. Nëse ti ke një mbishkrim në dorën tënde që mund të thotë Zoti, Zotria dhe Zonja, cila do të qoftë emrat, nuk thotë që ky është Zoti apo Zotria. Por ndonjëherë mund ta shikoj dhe kjo është shtëpia. Kjo është shtëpia e Zotit dhe Zonjës, cila do të qoftë emri. Mbishkrimi në vetvete nuk thotë kjo është, por ata po flasin për identifikimin dhe kjo mund të jetë se çfarë të dy Mateu dhe Luka po bëjnë. Dhe po shpjegojnë sepse Marku dhe Gjoni e lënë këtë, kjo është jashtë. Nuk është një kontradikt e madhe të mëshme, mund të ishte shenjë e mbishkrimit vet, mund të ishte pjesë e shpjegimit e kuptimit të mbishkrimit. Pra, pohimet të ndryshme nuk e kontradiktojnë njëri tjetrin. Pra. Se cili prej autorëve të Injilit zgjodhi të lërë pa përmendur një pjesë këtij. Gjoni prej vetë autorit nuk e përfshin termin Nazaresi. Gjoni, le përmendim ky është, Gjoni është më i holësishëm, që mund të shmangte çdo nevojë për ta specifikuar dhe më tej. Me anë të ky është identifikimi i Jezusit Nazaresi del më shumë tek shkrimet e Lukës, po vetëm një herë tek Injili i Lukës. Formulimet për që Jezusi është Nazaret tek veprat apo një autor që flet për Jezusin si Nazarin më shpesh është Gjoni pra. Do të thotë po shtonte. Po thot sepse ju po habitin sepse un po shkruaj këtë. Ky është Jezusi. Dhe Jezusi është nga Nazareti, Nazarin. Ai po interpretonte mbishkrimin. Ky mbishkrimin do të thotë Jezusi mbreti i Judeve. Ose mund të kishte thënë vetëm mbreti i Judeve. Gjoni mund të kishte shtuar Nazareja si për ta përmendur cili Jezus ishte. Ose mund të kishte thënë Jezusi Nazarese. Është interesante sepse Mateu ju mund të mendoni që mund të ishte përmendur sepse kishte një sfond hebraik, por nuk e përdorte. Ku kemi ngelur? Nuk e di me siguri sepse ndryshimet, por pohimet e ndryshëm nuk kontradiktojnë një tjetrën në çfarëdo lloj gjë. Ato janë thjesht komplementuese dhe zgjidhja e disponueshme. E sa për përpargu? Yes, I did. I hit the button while I was talking, probably. My apologies. It's getting late in the day. Let's jump ahead to another question. Let's continue pyetja tjetër që miqtë e mi musliman kanë. Ata thonë që flet rreth një regjistrimi popullsie. Luka thotë që ishte regjistrimi i parë që u kryer kur Kuirini ishte guvernator i Sirisë. Dhe ata më thonë, mua, shiko, kjo nuk mund të jetë vërtet. Nuk ishte regjistrimi i parë. Pyetja është, a ishte ky regjistrimi i parë i popullsisë që u mbajt ndonjëherë në Palestinë apo i parë që u realizua nga Kuirini? Dhe një problem tjetër. Kuirini nuk shërbente si legati i Romës si gjatë mërtimit të Herodit, nëse Jezusi lini pikërisht gjatë mërtimit të Herodit. Pra nuk ishte një zyrtar i Romës. Miqtë mi musliman thonë, shiko, Biblia jote nuk është saktë. Nuk është e vërtet nga ana historike. Nuk përpiqem që të them njërit për tyre që çfarë Sir William Michael Ramsay tha, sepse kjo është një çështje me cilën ai dhe i shkoj një shpjegim të holësishëm. A i studioj së fondin në historisë romake
për kujrinin, a i studioj gjithë regjistrimet që u morën duke për të numruar popullsinë brenda Palestinës, që u morën ndonjë herë nga Romakët pra, dhe a i shkoj për gjatë gjithë në holësit më dha duke shqyrtuar, dhe përfundimit i ishte që shkrimi është absolutisht i sakt që arë thot. Problemi është që ne e kemi keq kuptuar që farë a i thot. Çfarë thotë shkrimi? Nëse ne shikojmë këtë, si e zgjidhim këtë problem? Së pari, ne duhet të bëjmë përkthime të ndryshme gjuhën, ndryshme bëjmë dallimin. Bëjmë pra një dallim ndërmjet i parit dhe i mëparshëm. I pari është numër ndërmjet të paktën 3 të tillëve. Dhe i mëparshëm ose i më i hershëm si i pari, si një numër 1 në mes të dy tillëve. Sidoqoftë, gjuha nuk është dhe aq e ngurtë, por është një gjë e ndryshueshme dhe e gjallë. Ne në anglisht përdorim këto fjalët me kuptime të ndryshme. Jo vetëm thjesht me një kuptim të ngushtë. Gjoni 1:15 thotë, sepse a ishte përpara meje, fjalë për fjalë, a ishte para meje. Do thotë që e i parin, midis të treve, midis të treve, jo, dhe thot për para, më i hershëm, për para meje. Por greqishtja thot për para meje. Kjo do thot që kur përdorni të fjalë greke, do thot që ose i pari, ose më i pashme. Nëse shikojmë të çështje, një faktor shtesë është që mos përmendja, çfarë unë kuptua, ky ishte regjistrimi përpara regjistrimit që u krye kur Kurini ishte guvernator i Sërbisë. Kjo i përgjigjet pra problemet, kështë William Michael Renzi vendosi pra ishte thjesht, ishte një keq kuptim, se si fjala greke ishte përdorë pra. Luka nuk pohoj se Jezusi linë gjatë sundimit të kujrinit. Jezusi linë ndoshta rrëth vitit 8 mbas Krishtit ose 6 mbas Krishtit. Pra regjistrimi u bë në vitin 6 mbas Krishtit, Luka historikisht i sakt. Është sfida e parë për një besimtar. Pra. Një studios klasik që është një ekspert në latinisht dhe grik dhe kulturat latine dhe grike dhe historinë, ai tha për të gjetur gabimet e bëj për ta. Dhe ai më në fund u bind për saksinë e Lukës dhe shkrojti gjërësish për këtë për të mbrojtër përste. Besojni Biblis për të zgjidhur problemet. E kam gjetur mahnitshme ndonjëherë, kur flas me miqtë e mi musliman, do të ndaj dëshminë Sir William Renzi, Michael Renzi. Unë njof një person që bje dakord me ty. A jetoj në vitet 1800, për ishë një studios i mrekulushëm, është njëri që njihte gjithçka rreth perandorisë romake, dinte çdo gjë rreth gjuhës latine romake, dinte çdo gjë rreth grekëve dhe çdo gjë të studioj gjithollësit dhe ai ra dakord me vendinë pse? Oh jo, unë do ta gjej këtë njerëz. Kush është ai? Sir William Michael Lawrence, por nuk ta ka thënë gjithë historinë, ti duhet të gjesh pjesën e vetë historisë. Dhe ka marrë vëmendjen e tyre, sepse ata presin, pra, hey, ky njeri, ky është në anën time. Sipas titullit kështeri, ai pra, ai bie dakord me mua, pra ai si janë gëzuar, por dëgjoj pjesën e vetë historisë. Ai bie dakord me ty, por kur ai e studioi atë me hëllësi, ndërsa si studios, si një jo i krishterë, ai erdhi tek përfundimi që kjo është saktësisht e saktë dhe e bëri atë që të vinte tek Jezusi dhe të bëjë një krishterë. Sepse ai gjeti që ai mund të besonte saktësisht çfarë testamenti i pothuajse. Dhe ai filloi me një nga këto probleme tek Luka. Dhe kjo është se si ai erdhi tek Jezusi. Kur i them te një nga miqtë e mi musliman, ai tundi kokën për Luka. Unë nuk e kuptoj këtë. Nuk e kuptoj si mund ai të vinte tek ky përfundim kur ai bie dakord me mua. Dhe unë i them sepse ai studioi këtë me hollësi të madhe. Dhe i gjeti pra, që nuk është një gabim. Dhe unë i thënë, e di, ti mund të bësh një të një? Dhe kjo person, thënë, nuk po ta bëj këtë, nuk di latinisht, nuk di greqisht, nuk jam një studios klasik, nuk jam interesuar për këtë gjë. Shumë, unë vetëm do të besoj fjallën tënde në këtë, është shumë interesantë.
cili është përfundimi ynë. Ndërsa ne po shikojmë këto gjëra, le të arrijmë tek konkluzionet, do të kemi pasaj të pyetim përfundimtare. Pyeti përgjigjen ndërsa ne pa bëjmë. Përfundimi ynë duhet të fillojë së para, nuk ka rëndësi se sa shpesh ndodh që dyshuesit ngrenë pyetjet edhe pa gabueshmërisë, integritetit dhe mirë fillësinë e shkrimit. Saksin pra, Bibla mbetet e vërtet dhe i bën balë sulmeve kundër besueshmërisë dhe autoritetit të saj. Është e besueshme pra Bibla dhe provon që të jetë autorit me autoritet. Shpesh herë më kujtojnë që unë nga njerëzit që unë nuk mund ta pranoj këtë pikë të veçantë në Bibël dhe pastaj arkeologjistët që nuk besojnë gjejnë diçka në Izrael apo diku tjetër që përsëri konfirmon pra Biblën pra. Që Biblia është saktë. Disa nga miqtë e mi juden që nuk e pranojnë Jezusin si Mesia, shpesh them disa për tyre, nëse ju shikoni këto gjëra, a nuk ndaloni, habiteni, mrekulloheni, rreth se si është e mundur pra që ti thua që nuk e besoj që provon që ti jetë e vërtet nga toka e Izraelit pra, nga gjendet në arkeologjike. I thoni që nuk e besoj që Davidi nuk është më shumë se një legjend, a është si mbreti Artur. Mbreti Artur është një legjend. Për ata, për shumë judej, nuk ka realitetin e historisë si Skënderbeu që ka për ju. Është një person historik, një figurë historike, por shumë judej saktësisht dyshojnë figurën historike të Davidit. Ta mendojnë që është një legjend si Mbreti Artur. Dhe pastaj, në vitin 1987, një zbulim u bë nga një arkeologjist jude për një shkrim që përmend Davidin me emër. Dhe çdo njeri përpiqet që thotë, nuk mund të ishte Davidi, nuk është referencë ka Davidi Biblis. Dhe ka shumë gjëra të tilla. Pra, u gjetën dhe tre tjera pastaj që përmendin Davidin, një tjetër u gjetë shumë kohë përpara kësaj, por ishte mbajtur e fshehur dhe nuk ishte publikuar, sepse ai që e gjeti, ishte një dyshim. Ndoshta do të jetë gabim, as kush nuk beson këtë Davidin. Ti mund të kesh miqt që juden që nuk besojnë Biblën, që e trajtojnë të si legjend, si një mit, jo vetëm muslimanët e keq trajtojnë Biblën. Ti mund të kesh të ashtu quajtur miqt krishterë që pohojnë që janë krishterë, por nuk e besojnë që Krishti është shpëtimtari dhe nuk ka vend për ta në besimin e tyre, dyshojnë për Biblën, dyshojnë për besimin e tyre, dyshojnë. Nuk ka rëndësi se çfarë fe ata mbajnë, nëse janë jo besimtarë, pikpamjet janë pothuajse të njëjta ndaj Biblës. Kur ne lexojmë shkrimet me kujdes dhe përpiqemi të kuptojmë se çfarë thon ato, zbulojmë pra ne për herë do të zbulojmë që shkrimi është i saktë. Dhe nëse ne vazhdojmë të lexojmë shkrimin, ai vetë do të japë siguron provat për përgjigjet për shumicën e pyetjeve tona. Dhe këto janë pyetje që jo besimtarëve bëjnë pra. Miqt musliman, miqt judej, ose miqt krishterë, ose kushdo, miqt budist, hinduist, nuk ka rëndësi. Kur flet me ata dyshojnë për Biblën. Dhe inkurajoni atyre që të lexojnë, inkurajoni që ata ta lexojnë Biblën. Perëndia tha që fjala e tij është çfarë i kthen njerëzit. Ne rilindim vetëm me anë të frymës, fryma e pakorruptuar e fjalës Perëndisë. Pra. Rënje pra, fara e pakorruptuar. Pra. Lejoni fjalën të bëj punën, lejoni fjalën të bëj punën. Jepini Biblën si dhuratë miqve të tuaj muslimanë dhe ftojeni të lexojnë dhe diskutojnë me. Ata mund thonë, okay, ta bëj këtë nëse ti lexon Kur'anin, okay? Unë do të lexoj Kur'anin. Unë kam lexuar shumë herë, do ta lexoj përsëri, por kur të vim së bashku, gjërat që do të bëjmë është unë nuk dua që të hyj në diskutim rreth Kur'anit, unë dua të fokusohem vetëm tek Bibla. Dhe pastaj kthejoni prapa tek Bibla, sepse është fjala e Perëndis dhe është aty ku është fuqia. Dhe është Bibla që do ta konvertoj një jo besimtar, nuk do të kthehet nga argumenti im ose nga provoja ime, ai do të kthehet në besim vetëm nga fjala e Perëndis. Vet besimi vjen duke dëgjuar dhe duke dëgjuar fjalën e Perëndis.
Kjo është çfarë ne duhet besojmë pra. Ne duhet të lexojmë shkrimin, të lexojmë shkrimin që të ja përgjigje pyetjeve tona, dhe të inkurajojmë miqtë tanë që nuk besojnë të lexojnë shkrimet, dhe gjithmonë do të jemi të vetëdijshëm për faktin se Bibla është që Bibla që ne kemi pra, nuk është shkruar vetëm nga njerëzit. Nuk është thjesht njerëzore. Ky libër është thelbësisht libri i Perëndis. Ai është autori përfundimtar, është fjala e tij, fjala e Perëndis. Duhet ta mbajmë në mend të gjithë. Nëse është pa gabim. Është Jezu Krishti, sa të fjala e gjallë Perëndis, Jezu Krishti dora vet. Në fillim ishte fjala dhe fjala ishte Perëndi dhe fjala ishte me Perëndin. Miq musliman mund të kenë një emër që përdorin për profetin Jezus. A dini cili është? Ata përdorin Kalimatula emrin për Jezus. Çfarë do thotë Kalimatula? Fjala e Zotit. Fjala e Zotit, Kalimatula. Ata përdorin të njëjtën fjalë. Miqtë e mi musliman në Bangladesh, kur lexonim gjonin një së bashku, ata ishin ato habitën. Ata thënë, ju e qoni Jezusin fjala e Perëndis? Po. Ashtu si dhe ju. Dhe pasaj pyse të qëfar kuptoni kërë thërisën të fjale Perëndis. Dhe ata zakonisht thonë, a është një profet, a e flet fjale në Perëndis. A keni lexuar fjalët e tij? Nësa është Kalimatula, e ka lexuar fjalët e tij? Ftojeni ata që të lexojnë për vetën e tyre. Një mik musliman i dhash një testament të ri dhe ai një javë më vonë u kthye, duke erdhi me një rrafin e takova atë. Takova në Bangladesh dhe ai filloi një bisedë me të, i dhash një testament të ri aty. Ai u kthye tek shtëpia ime një ditë dhe ai tha, "Unë kam nevojë të flas me ty." Sigurisht, e ja brenda, ne do flasim. U ulëm, kishim çaj së bashku, filluam të flasim dhe ai tha, "Unë nuk mund të lexoj." Jam, nuk kam mësuar kur të lexoj. Jam analfabet. Si e përdor këtë libër që unë dash? Kisha frikë ta pyesja, sepse në Bangladesh e di që ndonjëherë biblat, faqet e biblave janë përdorur për të bërë cigare, sepse letra e biblës është e lehtë, si dhe ata jep një bibël dhe ata mund ta kthejnë në cigare pra. Kur gjetëm që ne u thonim njerëzve kur jep natyrën, e dinim që ishin që pinin duhan, nëse ti vendos të faqe për cigare, a do të lexosh para se ti përdorësh si cigare? Ne dinim që për një individ që erdhi te Krishti duke lexuar çfarë ai po bënte cigare para se të pinte pra si cigare. Dhe ai pastaj erdhi kërkoi një biblë dhe premtoi që nuk do ta dijte. Nuk e di se çfarë njerëzit kishin, por nuk e di çfarë bën me Biblën. Po, unë mbajta, e ruajta. Miqtë e mi, fëmijët e mi po lexojnë, ata po më lexojnë mua. Prandaj kam ardhur këtu. Sepse ndërsa ata po lexojnë mua dhe u ngjilli gjonit, ai thotë që jo vetëm Jezusi quhet fjala Perëndis në Biblën tënde dhe në Injil, por ai thotë ai flet rreth atë që të jetë krijuesi i gjithçkaje. Po. Po nuk është si profeti jenë, ai profeti nuk krijoi asgjë. Nuk e di shumë rreth profetit tuaj, por unë di që Jezusi krijoi gjithçka. Pastaj vazhduam dhe më në fund herën e dytë që erdhi për të vizituar mua, për të bërë një vizitë tek mua, ne jemi këtu në kapitullin 11 të Gjonit. Dhe ai thotë, është ky burri me emrin Lazarus që vdiq, dhe ai tha, Isa, ky është emri i Jezusit. Isa e ngritjet e ringjalli përsëri. Po. Kjo është po është saktë kjo çfarë thotë. Ai më pa mua dhe tha, profeti im nuk bëri asnjë gjë si kjo. Është fjala që përballon të, po konfronton të, jo unë. Ndonjëherë ne bëjmë konfrontimin duke argumentuar dhe ata përgjigjen mërësishme, por nëse i jep atyre fjalën dhe i le ta lexojnë, dhe ndërsa ata lexojnë, ata fillojnë të shikojnë ndryshimin për vetën e tyre. Unë nuk e di nëse ai erdhi te Krishti, por gjatë kohës që unë isha në Bangladesh e di që nuk u bë besimtar, po nuk më surprizon nëse ai u bë besimtar, sepse ai vazhdoi lafmijet që t'ia lexojnë, dhe sa më thellë erdhi te Ungjilli i Gjonit, pastaj shkoi te një libër tjetër, pastaj ne u larguam, nuk e di se çfarë bëri mbrapa kësaj, por vetëm thjesht përdorni fjalën.
Nëse ne mund t'i besojmë fjalës së Jezusit, ne mund t'i besojmë zbulesës së shkruar që Perëndia ka siguruar për puna mbi natyrshme të frymës së shenjtë. Jezusi është fjala e mishëruar, është fjala e gjallë e Perëndisë. Ai flet të vërtetën pra, Jezusi vetë. Dhe fjala e Perëndisë flet vërtetën. Nëse Perëndia është i vërtetë, atëherë dhe fjala e tij duhet të jetë e vërtetë. Nëse Perëndia nuk është i vërtetë, edhe nëse Perëndia është gënjeshtar, atëherë fjala e tij do të jetë gënjesht. Nëse çfarë ne besojmë rreth fjalës, çfarë ne besojmë rreth Biblës, përcakton çfarë ne besojmë rreth Perëndisë vetë. Nëse Perëndia është pa gabim, edhe fjala e tij do të jetë pa gabim. Dhe nëse Perëndia jeton përgjithmonë dhe është përjet, atëherë ne dimë që fjala e tij qëndron përgjithmonë. Isaia 48. Bari thatë, lulja fishket, por fjala e Perëndisë tonë mbetet përjet. Pra si do ta mbyll këtë serinë e 6 sesioneve që kishim bashkë? Unë do ta mbyll me një fjalë nga Apostulli Paul. Unë mendoj që na bindin, to fjalë na shkaktojnë që jemi të prurur, të kuptojmë që nëse ka ndonjë gënjeshtër, për fjalën e Perëndisë është gënjeshtër që ne e kemi bërë, jo një gënjeshtër që Perëndia na dha. Pali thot, qoftë Perëndia i vërtet, dhe çdo njeri qoftë gënjeshtar pra. Është më mirë për mua që të jem gënjeshtar, një që unë e keq interpreton fjalën e Perëndisë, që mi e keq kupton fjalën e Perëndisë dhe pohon që Perëndia ka bërë gabim, pa unë bërë gabim. Nëse unë ndryshoj fjalën që të unë e bëj nga ignoranca prapë, për të përshtatur kuptimet mia. Mamën që Jezusi tha ju i dyve, rrotulli, ti ju jeni nga ati juaj djalli. Dhe çfarë po thot për djallin, çfarë për Satanin? Ai është një vrasës që nga fillimi dhe ai është një gënjeshtar që nga fillimi. Jezusi u përball me atë se ne kush jemi. Në fjalë në Perëndis, në pasion në fjalë Perëndis ne shikojmë se kush ne jemi. Dhe e vërteta e vërtet, fjala e vërtet, është në fjala. Ju keni një Bibël. Ju mund të besoni për Biblis. Është fjala e Perëndisë. Pavarësisht për problemet që kanë përkthimet, pavarësisht pyetjeve që ne mund kemi, pavarësisht çështjeve, problemeve që jo besimtarët rrotull na shkan, kjo Bibël beson me kohë dhe me studim që të jetë e vërtetë në çdo pjesë të saj. Kjo do të thotë që ne duhet të jetojmë atë pra, Biblën. Sepse është çfarë Perëndia do që ne dim. Dhe ne jemi të shenjtëruar me anë kësaj. Jezusi tha në lutjen e tij tek Gjoni 17:17, ai thotë që shenjtëroj ata, shenjtëroj besimtarët në të vërtetën tënde. Në të vërtetën tënde, fjalën tënde, fjala jote është e vërteta. Fjala jote është e vërteta. Ne jemi të pastruar nga kjo fjalë, ne jemi të shenjtëruar nga kjo fjalë. Ne jemi të ndërtuar nga kjo fjalë, ne jemi të sfiduar nga fjalë, ne jemi të udhëtuar. Na zgjon njohuri urtësia nga kjo fjalë. Pa atë, ne kur nuk mësojmë rreth shpëtimtarit tonë. Ne kemi nevojë për dhe falenderojmë Perëndin që ne kemi, dhe falenderojmë Perëndin që është ruajtur për ne.